Siguria e këmbësorve për gjatë rrugës Pavarësia cënohet nga mungesa e mbikalimeve, nënkalimeve, vizimet e bardha të padukshme, apo edhe e semaforve që nuk punojnë. Të këti mendimi janë qytetarët Durrësak, të cilët shprehen se investimet për të rritur sigurinë e këmbësorve duhet të kishin nisur për para sezonit turistik, kur ky plazh dhe kur kjo rrugë mbipopullohen nga mijëra e mijëra turist. Për mua është më mirë nënkalimi. Është më e mirë për plejt, për fëmijët, se mbi kalimi është më i vështirë. Ose duhet bërë modern, pastaj siç e ka bota me shkallë lëvizëse. Ne s'ma merr mendje ti kemi edhe kushtet. Një nënkalim, çdo 200-300 metra për të lidhë me plazhin, mendoj që do ishte gjë shumë e mirë. Sigurisht varet nga bashkia, nga fondet e qeverisë. Ky është mendimi im. Duhet ishte bërë, paktën të vihet si plan. Kjo bashkia e re këto zgjidhet ta ketë si prioritet edhe nënkalimin ose mbikalimin, po më mirë është nënkalimi. Në gjykimin tuaj si qytetar, rruga Pavarësia me gati 2 km gjatësi me via të bardha që mezor duken, a i plotëson kushtet minimale të sigurisë rrugore për kalimtarët që duan të kalojnë në anën tjetër në Bregdet? Është fatkeqësisht për mua që kam punuar mbi 10-15 vjet në Gjermani dhe po të bëja të lloj krahasimi do të kalojnë 10-15 vjet që ta arrijmë. Sot sigurisht mund të jemi në gjendje minimale, por nën standardet, shumë nën standardet evropiane. Pra këmësori duhet të bëjë sy të katërt. Këmësori vën kalimet për shenjat e bardha për këmësorët. Semaforët u bën 2 vjet, 3 vjet që nuk funksionojnë. Rreziku është i shkallës maksimale. Duhet siguria, duhet siguri për popullin, për fëmijët, për të gjitha që të jenë qytetarët, duhet të vëni lulishtë këtu në plazhin tonë. Tu s'ka lulishtë, s'ka vetëm mure, palate. S'ke kënë zirësh një fmi me shetitun apo të shi. Po përse e përket mbi kalimeve apo nën kalimeve që sigurojnë? Pa jo, pa tjetër duhet. Pa tjetër, ne këtu kalojnë bicikleta, këtu kalojnë makina. Njerëzit tani shkojnë e përplasën të makina edhe s'kem një sësi, vetëm me vështërsi kalojnë. Për gjykimin tim këtu në plazh nuk bën të ketë mbi kalime në kalime, se edhe infrastruktura duhet me urujt pak nga ana përsa i përket me që jemi afër plazhit, po ne duhet i kushtojmë rëndësi vizët e bardha t'i bëjmë herë pas herë, nëse në rrugët e tjera bëhen një herë në vit, këtu të bëhen 3 herë, 4 herë mrena 3 muajve. Kjo, me fjalë të rifreskohen mrena çdo muaj, ka mundësi se s'ta gjen gjë për ka gjë, vetëm vizët e bardha edhe semaforët. Këta janë që duhet të jenë funksionale në çdo moment dhe në çdo kohë, në 24 orë do jenë non-stop, sepse këtu predispozohet që plazhit funksionojnë në ditë. Pavarësisht se ndërtimi unazës së plazhit e ka ulur numrin e automjeteve që kalojnë përmes rrugës Pavarësia, përsëri kjo e fundit mbetet problematike, sidomos në kulmin e sezonit veror, kur mbart ngarkesë të lartë automjetësh dhe këmbësorësh.